Mirëmbrëma të nderuar të shikues, mirë se jeni në emisionin Kënd Vështrim këtu në Radio Televizionin Adrianet. Unë sot jam me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Igli Cara. Zoti Cara, mirë se jeni në emisionin. Mirëmbrëma. Zoti Cara, pyetja e parë që doja të bëja është kush janë shkaqet e humbjes? A e prisni këtë rezultat që mori Partia Demokratike në këto zgjedhje? Përse i përket humbjes, ajo më fakt tani është një, rezultati është një rezultat që normalisht nuk ka koment, por është një rezultat që mund të quhet humbja më e madhe e Partisë Demokratike në 27 vite të këtij pluralizmi, ku duhet të thonë që Partia Demokratike pavarësisht luhatjeve të saj në këto 27 vite ka pretenduar gjithmonë që të jetë forcë e parë. Në të gar, në asnjë moment, pak në një muaj fushat, nuk kishe pritshmëri që Partia Demokratike do të ishte forcë e parë. Pse e them këtë? Sepse pavarësisht një opozite në 4 vite, apo në drejtimin, e Zotit Basha, kemi pasur në disa momente të mira, siç kanë qenë disa ligje, si ai të kemi rezion të tjera, por në përgjithësi kemi bërë një opozitë të cilin shpeshherë kemi humbur drejtimin. Pse e them këtë? E them sepse pra nuk ka qenë në mënyrën e duhur. Nuk ka qenë në mënyrën e duhur. Dhe në pas 4 vite, po të kthehemi në 4 vjeçare, shikojmë dhe mund t'i dallojmë qartë. Pra, çfarë ndodhi për sa i përket përcaktimit të kundërshtarit politik? Në 3 vjet e gjysëm, pra deri në para zgjedhjeve, ne kishim Partinë Demokratike në parashtim të disa deputetëve, në përgjithësi linja zyrtare ishte një linjë kundër Ramës, por me një shkelje sju ndalësisë. Dhe kjo ishte e dukshme. Kurse në 4 muajin e fundit, ose më mirë gjatë fushatës, çuditërisht u zbutën sulmet ndaj kundërshtarit. Në fakt, është shprehur edhe kundër lësisë. Nuk ka pasur shprehje, nuk ka pasur, ka pasur shkelje gjithmonë sju dhe këtë duhet ta themi. Nuk e kemi marrë në blok të tërën, dhe këtu në këtë emision, unë shpeshere kam thënë që në mendimin tim, qeveria është e tërë fetore dhe shpeshherë ne e ndanim. Kurse në muajin e fundit, të gjithë jemi dëshmitar që në 2 apo 3 javë të fushatës, ne më shumë u morëm me LSI-n se sa me Ramën dhe harruam kauzat tona kryesore që ishin kauzat të drejta, siç ishin koncesionet në mjeksi e kudo, vjedhjet për sa i përket keq menaxhimit të shtetit apo mënyrën totalisht të gabuar të qeverisë së Ramës. Këto, çuditërisht në muajin e fundit të fushatës, u harruan dhe fushata e zotin Rama. Pas marrëveshjes zotit Rama, ne kaluam në plan të dytë. Kjo ndoshta bëri që të kishte një lëkundje edhe të elektoratit për sa i përket votimit. Duhet të themi që me gjithë këto që thash, ndoshta kulmin e bimi më i madh i leadershipit të Partisë Demokratike Zoti Basha ishte në momentin e mbrimit çadrës. Pranuam të hym në çadër, megjithëse të gjithë dinë që vendimi është marrë pikërisht në ditën e protestës me datë 18. Megjithëse është i gjithë pranuar i vendim, sepse unë mendoj që ishte një kauzë drejtë. Po ti Basha, atë kauzë kishte të drejtë, sepse bëhej fjalë për zgjedhje të tjera të ndershme, kur me zoti Rama nuk shkoi në zgjedhje. Gjë e cila duhet pranuar që pas takimit të tyre, 4 orësh, çuditërisht u dolën në një marrëveshje, u harruan të gjitha çfarë ishin thënë për Zotin Rama dhe hyjnë në zgjedhje. Dhe kjo është një gabim i pafalshëm politik, kur në momentin e garës ti bën pakt me kundërshtarin tatë politik. Dhe pakti nuk konsiston thjesht në faktin që ti bëre pakt dhe nuk kuptuam se çfarë ndodhi, por mbi të gjitha morë dhe ministri dhe mbi të gjitha hoqe dhe si të thuash alibin e vjedhjes që dhe të themi ne në këtë moment pas rezultatit zgjedhje, që do të thotë në moment që ti bësh pjesë e qeverisë apo si që thotë zoti Rama e tepsisë, të lind të ikën e drejta, pak të zonin bashkë e jo demokratëve, të thuash pastaj që mua më kanë vjedhur, sepse në momentin që pranon të marrësh ministrit e rendit apo të ministrit të tjera me të cilat mendon që do ta kontrollosh garën, pra procesin zgjedhor, nuk mund të thuash pastaj mbrapa që unë bëra gabim, tash i procesi manipuluar. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që zoti Rama nuk
nuk ka bërë ato që flitet. Unë në këto vitet politikës kam kuptuar që Zoti Rama gjithmonë luan pis, gjithmonë luan në sur, në lojë jo korrekte, por në fund ai është kundërshtari politik dhe ne duhet të gjenim mënyrat tona për të ngjitur. Por nuk ndodhi thjesht fakti që ne patëm kundërshtar vetëm ne, me të gjitha patëm kundërshtar gabimet tona, që do të thotë ne kishim në Shqipëri 230.000 vota që i munguan Partisë Demokratike dhe kishim votues më pak. Se e majta dhe thoya, më sa di janë rritur rreth 70.000 vota, por Partisë Demokratike kanë munguar 230, të cilët pra nuk kanë marrë pjesë në zgjedhje. Nuk refuzuan të marrin pjesë. Dhe arsyeja është shumë e thjeshtë. Arsyeja është objektive dhe e parë në një në si qytetar e pranueshme. Pse? Sepse në 4 vjet të kësaj keq qeverisje, qytetarët prisnin që 25 qershorit të ishte data e ndryshimit. Dhe kishin 4 vjet që prisnin të shprehnin vullnetin e tyre kundër qeverisë së Rama. Apo. Në këtë moment që ti që Zoti Basha bëri pakt, pra unë një tavolinë një bisedë dhe dha perceptimin, imazhin tek qytetarët që këto do të jenë në bashkëqeverisë, në një farë mënyrë e përcaktoi kryeministin e ardhshëm, i cili do të ishte Zoti Rama. Atëherë qytetarët me të drejtë thonë, nëse ju keni bërë pazar, unë nuk dua të bëhem pjesë e pazarit tuaj dhe të refuzoj me votë. Se 230.000 vota janë, po ti përkthesh paraforsisht, janë 23 mandate. Dhe po të bësh një aritmetik të thjesht, 233 bën 66 mandate. Pra neve në manguan 23 mandate, jo për fajtë Ramës, për fajtë të Bashës. Të pra, Zoti Rama fitoi për shkak të bojkotit që bën demokratës. Jo, për fajtë të gabimit se bojkoti ishe pasoj. Se këtë duhet të themi, kemi shkak pasoj. Shkak kush është? Pakti. Pazare që bëre. Moment që qytetarët ta refuzojnë pazarin, se qytetarët nuk ta pranojnë dot që në kurrizë së tyre ti të bësh pazar për interesat e tua personale. Më thuaj tani, ka ndonjë sot që e din se çfarë bisede është bërë në ato 4 orë? Se që të më thuash që për 4 orë pas ka ndarë 5 ministri dhe 5 zëdëri, kjo nuk do më shumë se 20 minuta. Transparenca është e pak. Transparenca është pak, se mbi gjitha. A mendoni që është edhe kjo? Edhe në nuk e ndofta shpesher marveshet apo bisedat politike, mund mos bëhen publike, po të pak në kishë për të tyrë që në kërësi apo në grupë alimentarë, zë të i bashkë këtë do të bëndet. A mendoni pra, që vetëm që marveshja Bashkë Rama ishte shkaku kryesor? Kishte arsye të tjera. Pra unë mendoj që shkaku kryesor i humbjes është pikërisht kjo marrëveshje dhe loja ose si të thuash udhëheqja politike e leadershipit bashkë. Të gjitha të tjerat mund të gjejmë arsye të tjera plot gjatë bisedës tonë dhe kudo fliten arsye të tjera që ne mund të kemi. Listat kanë pikuar sipas jush dhe disa. Kryesorja, kryesorja është kjo marrëveshje. Listat e kandidatëve për deputet ndikuan? Unë nuk kam dëshirë të flas për listat, megjithatë unë do të thoja që pavarësisht problemeve që mund të kenë listat, unë të ju e them që jam në konflikt në interesi, po do të thoja që në Durrës, unë nuk do të quaja fajtore listat. Sepse me thonë të drejtën listat, kur do që bëhen, mund të ketë probleme. Pra, cili do të jaja për një listë ndërë bëjë deputet, mund të ketë probleme. Por nuk është kjo problemi. Kjo është problem ansorë që mundet të ketë efekt apo jo, por, thash, qytetarët, kur votojnë një ekip, mbi të gjitha e votojnë atë për atë çfarë jep ai ekipi, jo thjesht mbretërinë që ti mundet ndikojnë dhe deputetët, por besoj që humbja në Durrës nga një rezultat 7 barës, 7 me 7 në 2013, pra se të qarim pak me që jemi në një televizion të Durrësit, rezultati i 2013, në atë kohë kishim 30 deputet, ishte 7 për koalicionin e majtë dhe 6 për të djatin. Në meshtesën që ju bë, ju shtuaj një mandat qarku të Durrësit, pra që janë bërë 14, në këtë rast rezultati po të hullet në sistem, jemi 7 me 7. Pra ne kemi zbritur nga një rezultat 7 me 7 për barazim në koalicion të majtë dhe djat, sepse edhe Zotin Duka e kemi prapë me në koalicion, kemi zbritur në 10 me 4. Rezultat me të ndërjetë ndërmuës. Fundje e dukshme. Unë personi nuk e pritëse. Nuk e pritëse, parëmësisht, tash që e ndjeje,
që do kishe një bojkot. Me miqtë e mi shpeshherë bisedonim që e vetme frikë që ndjenë këto zgjedhje është bojkoti që do na bëjnë, pikërisht sepse ndjehej që qytetarët u zhgënjyrën dhe nuk kishte fushat, ishte një fushat pa ngjyrim, pa nerv, pa adrenalin, ishte një fushat sikur po shkonin në fest. Në Durrës nuk ndikoi lista e kandidatëve për deputet. Unë këtë bindje kam pavarësisht se tash jam në konflikt interesi dhe nuk do të flas fare për listën. Të katër ju vetë kontaktuat nga Zoti Basha në momentin që nuk ishit në listë? Të marr edhe të katër deputetët u nduat i përgëzoj për mandatin që kanë marrë. Është një mandat i cili do i shërbejë demokratëve të Durrësit me këto përfaqësues në parlamentin shqiptar dhe sinqerisht uroj punë të mbarë. Për sa i përket pyetjes tjetër, që për listat, domethënë të kontaktoj Zoti Basha, domethënë në momentin që ju nuk ishit pjesë e listës. Zoti Basha nuk kam kontaktuar, por kjo nuk ka asnjë problem. Un jam pjesë e Partisë Demokratike dhe ajo është një gest moral personal i Zotit Basha. Nuk kam problem se nuk më ka telefonuar. Gjithsesi un kam qenë pjesë e fushatës, kuptohet jo në ato nivele që dikush mund të ketë pritur për vetë pozicionin që kisha. Sepse nuk mund të isha më kandidat për deputet. Si ishte marrit pjesë në fushat kur nuk jeni kandidat për deputet? Jo, unë nuk kam problem sepse në këtë pikë kam që në vitin 92 që jam pjesë e fushatës të Partisë Demokratike, kam bërë gjithë detyrat në Partinë Demokratike, duke filluar që nga komisioner apo dhe detyra tjera. Kam pasur karrierën time në Partinë Demokratike, jam shumë mirë njohës të gjithë strukturat të Partisë Demokratike, miqve të mi, antarve, simpatizantëve, qytetarëve të Durrësit, biles dhe atyre qytetarë që mund të kenë pas bindje të majta. Kam pasur një marrëdhënie, them, shkëlqyer qytetare dhe nuk më personalisht nuk kam ndonjë kompleks të them që nuk kisha asnjë lloj problemi që të isha në fushat në çdo lloj pozicioni. Pavarësisht se nuk mund të caktuam ndonjë pozicion, unë përsëri kam qenë pjesë e fushatës të pak a shumë tek zona e deputetit Florian Mima. Si që kuat vendimin e Zotit Basha për përfshirë në listë? Edhe ke Zotit Duka disa. Po? Për përfshirë në listë Alatët, pikërisht Zotin Duka në Durrës. Jo, kjo është vë fundja në gjykimin tim personal. Në Duke, ajo maksimizon votat, kjo marrëveshje, sepse i fut gjithë Alatët në Partia Demokratike. Rezultati nuk ishte që i pritshëm, sepse për disa aleat që janë në pozicionet mira, kjo mund tjetë e thjesht, për disa aleat që ishë në pozicione në limit, kjo ishte vështirë. Konkretisht me që ju referuat Zotit Duka, Zotit Duka, unë kam një respekt për mënyrën se si a i bën politik, ka një mënyrë tipike të tjenë, burërore, të drejt për drejt, biles do të thoja më shumë të ndeshme se zhduhet në raport me partnerët, pse jo dhe me Zotin Basha. E priste që ajë nuk do ishte deputet? Sepse mendoj që edhe në këtë rast, Zotin Basha nuk a luetur më ndershëm me Zotin Duka, pa mërësisht se në interes Partisë Demokratike ka luetur shumë mirë, i dha tre pozicionet, të treja në pozicionet limit, dhe unë mendoj që ka qenë e pare menduar mirë, që të shtynë të në fushat, por rezultati ka qenë shumë i dyshim, se unë besoj që Zotin Basha, në periudën para zgjedhjeve ka pasur informacion të mirë për sondazhet. Pra ju më thoni që Zoti Basha e ka parashikuar rezultatin që mori? Po, mendoj që po. Ai ka qenë në dieni. Pozicionet e Alatëve. Edhe për Zotin Duka më vjen keq personalisht për Zotin Duka. Kuptohet për Partinë Agrare se kanë qenë aleat lojal me ne. Ishin aleat të cilën na ka qëndruar historikisht në gjitha aksionet tona politike. Kanë qëndruar me ne si kur të ishin pjesë organike e Partisë Demokratike. Rezultati, unë jam i sigur që në qo se do të ishe në list e veçantë, pra të kandidatën vete, Zotit Duka sot do të ishe deputet. Në shprehur fatikishtë. Kjo është mendimi me ato të pak të një uri që kam për fushatët dhe mënyrën se si e kam parë fushatën në turës, Zotit Duka do të ishe deputet. Rizikoj shumë, rizikoj. Një farë mënyre, rizikoj dhe i fituar në këtë rast ishte Partia Demokratike dhe për partinë e tij normalisht patë rezultat jo të mirë. Thash, luajti më ndeshëm se ç'duhet.
Gjatë fushatës që keni padur takime me bazën e Partisë Demokratike, cili ishte reagimi i tyre? Ishin të kënaqur me listat, me marrëveshjen? Ju dorën të ngjeni ke listat, por unë nuk kam dëshirë përveç si komentit fundet, për gëzues. Komentit për gëzues për të katër deputetët që kanë dalë te lista e Durrësit, nuk kam koment tjetër. Ju uroj suksese të katërve. Nuk kam koment. E prisni dorëheqjen e Bashës pas këtij rezultati? Kjo është një pyetje e cila vlen. Gjitha pyetjet vlenë, por kjo vlen sepse normalisht në politikë përveç gjithë rrëve, politika i përmban gjitha, por ka dhe një moment që duhet një bosht moral. Sa do që ka ato lëvizet e politika, por personi që merret me politikë leadership ka një moment moral. Pse e them të, kudo në Europë, ku një leadership bën politik, dhe aq më tepër kur ky leadership vendimet politikët e tij i merr vet, në këtë moment, në rezultat, ai duhet mbajë dhe përgjegjësi. Të humbësh, nuk është një problem, se fund e fare një humbës do ketë nga, por mënyrën se si reagon pas humbjes, këtu të regohen shpesher dhe liderat burëror, liderat me moral dhe liderat e fort. Po të shkojmë tek 4 vjetë më parë, të lideri Berisha, lideri Berisha dha dorëheqje, pare vëkushme, dhe tha për të mbajtur partinë, të fort ai tha që e mori fajin gjithë përsipër. Pavarësisht se në raport me zotin Basha nuk është kështu, sepse zoti Berisha nëse do dalim përsëri tek listat, listën e tij e konsultoi me kryetarët e grupeve të asaj kohe, e konsultoi me kryesinë dhe pastaj e shpalli. Për efektet që tani dihem ose hyjmë analizë 2013 të sumbit, kurse zoti Basha të gjithë politikën e ti në 4 vite e bëri vetë, edhe listat i zgjodhi vetë, të gjitha i bëri vetë dhe tha, kjo është ekipi i fituar dhe përgjegjësit i mbaj vetë, në momentin që thua që i mbaj përgjegjësit vetë, duhet ke minimumi. Nëse mund të citoje, u shprej që nuk ishte kohë mjaftueshëm për listat, ndoshta edhe me këtë justifikohet, më thonë. Dhe, mos kalë, dhe në këtë moment, do të bënte një akt moral të paktën, të jep të dorëheqjen jo të parevokueshme, por një dorëheqje deri në zgjedhjen e leadershipit të ri, pse jo të kandidonte prapë. Vendosa të ngri pozicionin e tij. Për sa i përket kohës, ky është argument që ti shon nuk do të thoja kurrë. Të jesh 4 vjet në opozitë dhe 4% 365 ditë, rreth 1400 ca ditë, më thua që nuk kam pasur kohë të përgatitem për listën. Kjo pastaj është akoma më rënd. Unë nuk e kam dëgjuar ta këtë thënë këtë, po të këtë thënë kjo që e ka akoma më rënd. Që e ka më rëndë se që mendoja. Të thua që nuk e ka 4 vjetë që të bësh listët, 4 vjetë, më falë, më blerim, po janë 4 vjetë. Po 4 vjetë, se nuk ka pas dhe tyra shtetërore. Mund më thot një në këto 4 vjetë ka qeverisur shtetin, qëfar punë ka bërë? Opozit. Opozit dhe bëj pikërisht gati ekipin. Në që se ti thua në 4 vjetë nuk pata ko të bëj gati ekipin, po sa vite duhen për të bërë gati ekipin? Një ndër kriteret ka qenë pismarën në qadër. Ja, s'ka qenë kriter. Se po t'ishe me këtë kriter... Ju keni qenë aktiv? Po, shumë, kam qenë në turne. Po t'ishe këtë kriter, 80% e asaj liste nuk do ishe në qadrë. Nuk ka marrë pjesë në qadrë? 80% e asaj liste, po tëmë, nuk do ishe në... Nuk kanë qenë aktiv në listë kandidatë? Nuk kanë qenë, ndollën, por nuk kam problem, edhe për këtë pikë. Këtë ka dhënë si argument zoti Basha, çfarë ka qenë kriteri? Unë s'e kam dëgjuar kurrë, po dëgjoj argumente që nuk e kam dëgjuar, por që kanë argumente shumë të rëndë. Sepse nëse argumenti për të qenë disë deputet duhet të jetë ke marrë apo pjesë në çadër, thash që shumë nga ato deputet që kanë ndenjur me orë të tëra aty nuk janë në listë deputet. Po kjo nuk do të thotë gjë. Thash, unë nuk kam problem për listën. Por dhe i kam dhënë të drejtë që para si ti bënte listat. Dhe ja të tani mbrapa, fundet kryetari është ai që e propozon listën. Ai bëri një gabim që nuk e ka bërë kur Berisha në 27... 21 prill të vitit 2008, zotë se përra. Një 20... është ekskluziteti i kryetarit. Jo, nuk është është. Jo, nuk është është. Nuk ka lidhje me ndryshimet kushtetuese. Ndryshimet kushtetuese nuk ka lidhje me mënyrën se si punon një parti brenda. Është ekskluziviteti kryetar për të vendosur. Jo, nuk është. Pavarësisht se ne themi është ekskluzivitet, por nuk është. Ndryshimet kushtetuese thonë që përcaktoj mënyrën se si do të përpilohen listat e hapura apo të mbyllura. Ne kemi zgjedhur listat e mbyllura dhe listat e mbyllura që kemi përcakton që
numri i rënditjes është procesi mbyllur. Më kupton se disa dihet se kush janë. Po pra i propozon kryetari dhe i çon në kryesi. Në statuti thotë që çdo listë deputetësh apo përfaqësuesësh në zgjedhje lokale, kandidat për kryetar bashkie, komunash apo të tjera, kuptohet që propozohet me kryetarin, po duhet të ketë patjetër miratim kryesi. Kjo është statut. Nuk mundet të kohë të kurë, se prandaj... Ka shmangur kryesin, zoti Bashën. Pa diskutim, ai nuk ka shmangur vetëm kryesin. Ai ka shmangur në këto 4 vite dhe Këshillin Kombëtar. Këshilli Kombëtar nuk është mbledhur asnjëherë. Që kur është zgjedhur? Kryesia, të paktën formalisht duhet të ishte mbledhur. Se unë besoj që të gjithë mund të më thonë se ka pasur rezerva, po edhe doktor Berisha kryebonte. Doktor Berisha edhe mund të ketë bërë, por formalisht të paktën gjithmonë i ka dërguar kryesi. Dhe ne kemi raste plot, dhe ato që kanë qenë antarët kryesisë e dinë, që shpesh herë përgjithsa ka pasur debate në kohën e zotit Berisha në kryesi. Edhe në kohën e 2013 ka pasur debate në kryesi, ndërmjet kryetarëve të grupit të zotit Berisha përsa i përket listës. Dhe kjo është gjë e mirë, se fundja debatet janë të vlefshme për të nxjerrë një ekip sa më të mirë. Zoti Bashë, sipas zotit Berisha ka qenë në dendje të listave kësaj herë. Nxori i vetëm në errësirë të plotë, asnjë nuk ka pas informacion deri në momentin e fundit. Biles ka luajë afatet kohore. Të gjithë jemi dëshmitarë se prisin listat dhe lista shkoi në orën 12:30. Zoti Berisha ka qenë ndjeni këtyre listave? Ka patur ndikim? Zoti Berisha ka dhënë deklaratën e tij. Zoti Berisha ka thënë që nuk kam pasur ndjeni dhe unë nuk dua të amendoj gjë tjetër. I besoj fjalës tij që ai nuk ka pasur ndjeni për listën. Funde. Zëra mund të ketë plot, po unë jam njëri i cili prirem që t'i besoj njëri zyrtar. Njëri zyrtar dhe kryetari i Partisë Demokratike është Zoti Basha, dhe ai është përgjegjësi për listat. Të mira apo të këqija qofshin, se fundja ndërhyrje do ketë në çdo kohë. Ka pasur edhe Zoti Rama, besoj si kundërshtar për këtë ndërhyrje, do ketë Zoti Basha, do ketë kryetar të ri apo të tjerë të që do vinë mbrapa të Partisë Demokratike, ndërhyrje do ketë, por ai që mban përgjegjësinë për vendosjen e listës, për propozimin e listës gjithmonë kryetari i partisë. Si e pritet me animën e figurave me peshë për të marrë ditë si zonja Topalli, zoti Bodi, zoti Patozi? Do mundon të jem të bëj një koment pa dashur të tregoj anësi. Unë e kam të gjithë miq, kam bashkëpunuar në 8 vite me këto emra. Personalisht kam respekt për kontributin e tyre, jo vetëm në jetën parlamentare, por mbi të gjitha për në 8 vitet e opozitës që ka kaluar Partia Demokratike nga viti 97-2005. Të gjithë këto emra që ju përmendët ka qenë pjesë aktive e Partisë Demokratike në vitet e vështira të saj. Kuptohet që partia ka gjithmonë nevojë për renovim, emra të ri, por ama disa figura mendoj që nuk është mirë që të lëvizin. Qoftë dhe për historin, qoftë dhe për përvojën që ato sjellin në jetën parlamentare apo pse jo dhe në ndihmën që mund të japin Partisë Demokratike. Megjithatë, kjo tani është një ngjarje ndodhur. Dhe më mirë se unë nga shpreha vetë, unë nuk di që asnjëri nga ato të këtë bërë koment personal. Atë si çdo unë, pra qenë apo jo në listë, personalisht nuk e kam përjetuar keq, sepse vjen një moment që dikush mendon që duhet të hapësh, të dalësh anash, po të bësh një mbrapa. Kjo është e pranueshme politik dhe e kam impritur e përsëris dhe nuk e kam pasur problem. Të besoj që të gjithë këto emrat që përmendë thjesht kanë dashur më tepër transparencë në bërjen e ekipit apo bërjen e listës. Nëse do të kishte transparencë, ky problem sot do të ishte problemi mbyllur. Edhe ju si media, apo edhe qytetarë, dhe kudo, po të ke transparencë një ngjarje, nuk përmendet më. Fakti që vazhdojnë të përmendet dhe sot, nuk tregon gjë tjetër, vetëm se tregon hapat e gapuar të zotit Basha, në të gjithë leadershipin e tij në këto 4 vite. Të gjithë ngjarjet e tij, po të shikojmë me kujdes, kanë zona të errëta të cilët nuk dihet pse kanë ndodhur. Siç ishte marrveshja, bëra listë të gjitha. Rekomandoj. Kemi një garë për para, është Zoti Basha kundër Zotit Selami. Cili është koment i juaj lidhe me këtë? Ju e thoni garë, unë mendoj që kjo nuk është garë. Kjo është një farsë.
është një... Po paraqesin platformat e tyre, po jo, takojnë... është një farsë. Atëherë, që të themi kemi një garë, duhet të themi që kush e shpalli garën. Abe, se mund të themi që kemi një ndeshje, por duhet dikush që ta organizojë ndeshjen. Është kujdesia, por është demokratike që morë vendim. Jo, jo, pikërisht prandaj po. Atëherë, pas rezultatit të humbës, dërmues, zoti Basha shpalli me deklaratën e tij, shpalli ngrirjen, një term i ri i cili nuk ekziston as statutin e Partisë Demokratike dhe shpalli dhe zgjedhje funksionet e tij si kryetar. Por nuk ekziston, nuk ka ngrirje. Nuk ka ngrirje. Njeriu cakton po jep dorëçi, po edhe kjo është kënin statutit. Atëherë, statuti i Partisë Demokratike është miratuar në vitin 2014, pallat kongresit, në gjithë kuvendin rreth 8000 anëtar. Dhe ky statut thotë shprehimisht që në nën të tij që zgjedhjet në Partinë Demokratike bëhen pasi miratohet rregulloria e brendshme e partisë për zgjedhje nga ky këshill kombëtar që ne miratuam atko. Kjo nuk është miratuar, pra aktualisht Partia Demokratike nuk ka një rregullore të brendshme. Pra është njësoj si të thuash do bëjmë zgjedhje në rang kombëtar, por ne mos kemi kod zgjedhor. Mos kemi rregullat e lojës. Prandaj thash nuk është garë, se nuk kemi rregullat e lojës. Pra garë ka kur ka rregullat e lojës. Garë ka kur kemi të përcaktuar mirë se çfarë kërkojmë. Do votojnë dy kandidat. Po nuk do voton, më le të më rrej se nuk ka votim. Ato mund ta bëjnë. Se për mua fituesi dihet, gara dihet, gjitha dihen. Kjo është një gjë që nuk do ketë garë sepse unë nuk e quaj garë. Pra ka një marrëveshje me zotin Basha dhe zotin Selan. Jo, nuk ka marrëveshje fare sepse s'ka nevojë për marrëveshje, se ai ka kryer të gjitha. Ai po përdor vulën, firmën, të gjithë ndërtesën e partisë për të bërë një farsë elektorale. Edhe që të mbaroj. Pra, zgjedhjet sipas statutit të Partisë Demokratike, në momentin që kalon proces zgjedhor, autoriteti që merret me procesin zgjedhor është sekretari përgjithshëm. Dy nën kryetarët nuk ka asnjë nen që të shkruhet, asnjë rresht të statutit të ri që zgjedhjet i bëjnë dy nën kryetarët. Është sekretari përgjithshëm. Ju keni parë deklaratën e zotit Ristani, ku tha kjo është skele statutore dhe zoti Ristani se sekretari përgjithshëm është i përjashtuar. Dhe në qoftë se nuk merr pjesë arbitri, si mund të ketë garë? Ka garë pa arbitrin? Nuk ka. Sepse ai ishte që organizon zgjedhjet. Pastaj të gjitha procedurat, vendimet e kryesisë dhe të tëra me radhë, janë në shkelje të plotë sepse edhe nisin tabanën e kanë jo statutor. Kjo është arsye nismës së djeshme në atëre pallën e kulturës së Durrës. Kjo nuk është kjo nga patozi, domethënë për shkeljet statutore. Kjo nuk është nga dia. Ju jeni ndjeni që ka rreth 2 javë që në kërë është palur garë. Dje është bërë zëtarë. Jo, dekor, ka pasur zëra dhe ka pasur dhe dy peticione që të këtot nga dy grupe, grupimet në ndryshme, grupimi i kryesisë Partisë Demokratike dhe grupimi i deputetve apo zërat ndryshme të një grup tjetër, të cilët kanë kërkuar zotit Basha dërheqen dhe kalimin në kushte normale të zgjedhjeve. Pra kthimin në shina statutore për sa i përket procesit zgjedhor. Kjo nuk ka ndodhur, dhe zoti Basha ka vazhduar me konfuci, por për sa i përket eventit të dieshëm, duhet të them që nuk është thjesht një event që lindi dje. Pra, si lëvizje ka kohë që ka filluar, ka pasur peticione, ka pasur zëra publik politik që kanë denoncuar të vjedhjet të hapur dhe eventi i dieshëm ishte nisja e një veprimi politik që do të jetë në gjithë Shqipëri, ku është një bashkëbisedim me demokratët. Kush është qëllimi kryesor i kësaj lëvizje? Atëherë, ta them. Ky bashkëbisedim mbi të gjitha, dhe kjo është kryefjala, nuk ka për qëllim tjetër, vetëm që ta mbajë Partinë Demokratike të Bashkuar. Që do të thotë që ky proces mos jetë i njëanshëm, që ta bëjë vetëm një njeri që ka vulën, po të jenë përfshirë gjithë demokratët, të jetë i gjithë pranuar, sepse vetëm në momentin që ky proces është i gjithë pranuar nga gjithë anëtarët e Partisë Demokratike, kudo në Shqipëri, atëherë Partia Demokratike do të jetë e bashkuar, unike, dhe e gatshme për betejë elektorale përballë atij që realisht ne kemi kundërshtar, që është zoti Rama. Nëse ky proces
do të jetë i falsifikuar, siç ka ndisur, i tërë i manipuluar, i paracaktuar kryetarit çdo gjë tjetër mbrapa, atëherë kjo do të bëjë që besimi ndërmjet demokratëve të bie shumë dhe ne mos kemi më një parti solide, sepse një parti demokratike si një shtëpi, nëse humb besimin tek njëri tjetri, humb besimin tek anëtarët, kur ato shohin një vjedhje sy për sy, atëherë rreshtat nuk janë më. Partia demokratike nuk është më baza partizane. Është pritur shumë keq. Ka pasur edhe në Durrës shumë kundërshtim me mënyrën se si po bëhet. Në këtë moment, nëse ne nuk do të jemi të ndershëm njëri tjetrit me anëtarët e Partisë Demokratike, me garën, ne nuk mund të jemi një ekip i fortë nesër për konkurrim. Se nuk është puna thjesht tani të bëjmë dhe të marrim të fitojmë një kryetar. Një kryetar pa parti nuk vlen. Një kryetar pa anëtar nuk vlen. Mund të ketë disa njerëz që të shkojnë, por nuk është e vlefshme. Pse? Sepse nesër ti do të kesh një ballafaqim me kundërshtarin tënd. Dhe në moment që antarësia, po qoftë edhe qytetarët, kanë konstatuar që ti nuk je i drejtë, je pse jo, hilës në garë, atëherë, unë je i pabesueshëm qytetarët, dhe ke një humbje të sigurt. Dhe kjo do të bëj, që nuk është problemi që disa njerëz nuk do të jenë më pjesë aktive e politikës lartë, nuk ka problem fare. E vetme e gjë, pasoj, në finale, pas gjithë të ekuacioni politikë, kur ti manipuloni, bën gjitha, vjen një moment që jep llogari. Bara çfarë, siç ndodhi në 2017-ën, gjithë ekuacionin e dha 230.000 vota minus, ekuacioni tjetër do të shtonte 200.000 vota minus, sepse do ketë disa demokratë të cilët nuk besojnë më, se një moment që nuk i ndershëm ne, nuk do të besojë as qytetari që të shef se çfarë më. Se në moment që e shef që po vjedh brenda shtëpisë tate, nuk do të japi dot kur çelësat e qeverisë së vendit. Thjesht informim apo mund të kalojë iniciativë tjetër? Jo, nuk kanë shkarkimin e kryetarit të Partisë Demokratike. Jo, nuk kanë si. Dhe ky lloj bashkëbisedimi duhet bërë me demokratë. Pse blen? Sepse në momentin që ne do mbyllim sytë, është përgjithësi e kësaj trupe politike, në këtë moment jemi përfaqësues politik. Dhe në këtë moment të paktën nuk duhet heshtim. Nuk e kam problem të them që mundet që mos merrem më kurrë me politikë dhe të ri antarë thjesht. Por vërtetën duhet ta them, se po nuk fola në këtë moment do vi turp nesër nga vete dhe të them që pranova një vjedhje të turpshme ditën për diell për hir të një interesi. Nuk e bëj dot, nuk dua asnjë interes. Jam i gatshëm të ri antarë thjesht i Partisë Demokratike vetëm të bëhet një garantëshme. Do isha gati nesër të rreshtohesha në krah zotit bashkë të jap me shkrim të rria ty antari thjesht i një seksioni të kelagje im, vetëm, zoti Basha ta bëj një garë ndërshme. Në bol, e mori një herë një garë, nuk mund të vazhdojmë i vjedhe. E keni fjallën për garë me zotin jo, Basha? Jo, e mori gorë në garën e parë dhe ajo është garë e gjithë pranuar, sepse pamërësisht problem që patë e keni pranuar. Po këtë rallë, të besuam në 4 vjetë, kishe ekipin tëndë, bastin tëndë, çdo gjë, tani mas 4 vjetë zotit të lutëm, lër aksionerët të vendosin. Sepse zoti Basha, e përdor partinë sikur ti je aksioneri vetëm, jo nuk është kështu. Aksionerë janë gjithë anëtarët e Partisë Demokratike. Ato janë aksionerët e vërtetë. Pra zoti Selami s'ka asnjë shans për të fituar. Zoti Selami ka zero shans. Zero. Zoti Selami është shumë optimist në intervistat, domethënë çka thon. Zoti Selami, po ta përsëris, e ka zero shans. Nëse zoti Selami do të fitonte garën, unë nuk do të flis më kurrë për politikë. Nuk ka shans fare. Fare. Është zero shans. Do tani të lutem, se unë nuk besoj të dalësh kudo të pyesësh, nëse do mëngjesh një njerëz që beson që zoti Selami do të fitojë garë, do habitesh shumë. Keni kontaktuar ju si grupi me zotin Selami, do të them për ta informuar lidhje me këtë gjë? Personalisht. Ka patur një takim të zotit Fantozi, mos gabuam? Jo, thash unë bëj deklarata për në adresë të vetes, unë nuk kam pasur kontakt. Po nëse do të mpyse, do të thoja, mos u bëj pjesë e vjedhjes. Zoti Selami po bëhet pjesë e një farse, e një vjedhje, që vetëm gara nuk mund të quhet. Qëndrojmë sërish te kjo lëvizje e re që sapo ka nisur. A, të shtoj edhe diçka. Zoti Mustafa, Të shtoj edhe diçka. Për sa i përket analizës, çfarë ka ndodhur me strukturat se më që jemi në Durrës dhe shumë e din. Në vitin 2014, Zoti Basha në momentin që është bërë kryetar, ka nxjerrë një udhëzim, i cili thonte që udhëzimi, pak a shumë, me fjalë, ishte ideja që çdo seksion, sepse në çdo qendër votimin
për të bërë media dhe televizikusit, përgjigjet për një qendër votimi ka një seksion të vetin, pra ka disa njerëz përgjegjës për qendrën e votimit. Dhe këto quhen seksione. Këto seksione kuptohet që mbarim të rezultatit ballafaqohen me rezultatin para rëndës. Bëhet një analizë. Ne bëhet analizë, kuptohet. Në vitin 2013 kuptohet që në bazë të humbjes një pjesë e madhe, mos themi të gjitha, kuptohet që kishin rezultat ndofta pozitiv, në raport me Partinë Socialiste dhe me të tjerët, por si parti mundet po ta bëj shembull, nga 100 kishte zbritur 98 ose 99. Dorë një ozim i cili thonte që pavarësisht është fitues apo e qendrës votimit, kryetari i seksionit dhe sekretari shkarkohen. Pra që do të thotë që pavarësisht se ai ka punuar shumë mirë, po mund të ketë humbur një apo dy vota në kutinë e tij, ky shkarkohet. Po kjo në fakt është pandershme, sepse nëse një njeri punon, por pas 5 fitoreve rresht merr një rezultat jo për faj të kryetarit të seksionit, por për faj fundjavare të politikës malle apo për faj të leadershipit të mallë të Partisë Demokratike të asaj kohe, ti nuk mund ta shkarkosh. Sepse ti thuash një kryetari të seksioni në qendër Durrësit apo në Knet apo kudo ti thuash, me që ti ke në kutinë tënde dy vota më pak të Partisë Demokratike, je i shkarkuar. Kjo nuk është mëraqshme, sepse un po ta kthej në të kundërt. Po mirë zoti Basha. Në Tiranë ishte kryetari i shtabit i kryeqytetit, ishte edhe vetë kryetar bashkie. Apo rezultati i Tiranës i 2013 nga barazim ishte minus 6 deputet. Dhe minus 6 deputet do të thotë minimumi minus 50.000 vota. Tani veten ti kur hum minus 50.000 e të bën kryetar të mall Partisë Demokratike dhe ky kryetar i seksionit që ka gjithë jetën që i shërben Partisë Demokratike, pse ka humbur një apo dy vota, do ta heqësh. Kjo ishte çarja e parë, sepse kjo tregoi një paaftësi totale. Ishte pandeshme sipas jush, domethënë. Po jo vetëm pandeshme, por nuk është thjesht e pandeshme. Po mbi të gjithë, jo vetëm pandeshme, por mbi të gjitha është e palogjikshme. Mbi të gjitha bëri që ne të kemi struktura mbrapa të çara, sepse njerëz janë vullnetarë në Partinë Demokratike, duhet i falenderojmë nga mjesi në darkë për atë çfarë bëjnë, se e bëjnë në mënyrë vullnetare. Kryetari i seksionit të lagjës tim, aty ku unë jam antar, ta them me dy fjali, ka fituar gjithmonë qendrën e vet. U hoq se ishte 2-3 vota më pak në zgjedhjet e 2013. Që normalisht ajo ishte fituese si qendër votime, se votoi vetë, po ishte 2, po nuk mund të hiqet. Nuk po e përmend me emër për efekt, po kjo nuk duhet ndodhi. Pra ky ishte një gabim total që tregoi që zoti Basha kishte një mosnjohje totale se si funksionojnë strukturat e Partisë Demokratike. Do duhet kohë që të kthehemi në ato vite ku strukturat e Partisë Demokratike ishin solide. Si e shpjegon heshtjen e zotit Berisha në këtë situatë? Zoti Berisha në fakt foli pas zgjedhjeve kur më shumë ai konfirmoi to që po themi ne sot, që kemi 200 ca mijë vota mangut në Partinë Demokratike, pra ai konstatoi që ne kishim një rezultat zhgënjës. Nuk e perifrazoj dot në mënyrë të saktë çfarë them, por pranoi humbjen dhe u mundua që të ketë një pozicion të tin larg debatet që po e mban dhe sot. Normalisht ai është një pozicion i cili në mendimin tim duhet të jetë ndryshe, sepse zoti Berisha në këto 27 vite ka kontributin e tij në Partinë Demokratike dhe një shprehje mendimit nga ana e tij do ishte shumë e vlefshme. Unë nuk dua të bëj koment më shumë për një arsye të thjeshtë se ndofta në ditët e ardhshme mund të ketë komente dhe nuk dua, por do të habitesha shumë nëse zoti Berisha do të heshte deri në fund të këtij procesi. Duke rikthyer sërish tek lëvizja e zotit Patozi, kush janë hapat e mëtejshëm? Ju jeni në pjesë e kësaj lëvizje? Unë jam pjesë e kësaj lëvizje dhe jo vetëm e kësaj lëvizje, por duhet të thënë e të gjithë lëvizjeve që po bëhen për zgjedhjet në ardhshëm për në dy peticion që u firmosëm, ne nuk kishim kontaktuar kur në momentin e parë kryesisë e grupit dhe kjo tregon që
problemet që dolën, pasi edhe pra ishin një probleme që e lindi vet lëvizjen. E lindi vet sepse ishin një shkelje e hapur. Në këtë moment, përsa i përket lëvizjen, ne thjesht po bëjmë një bashkëbisedim. Ne përsëris duhet ta cilësoj fort. Po e bëjmë të bashkëbisedim me demokratët, jo për zërat që thonë që po e bëjnë për lëvizje kundër Bashës apo për veten e tyre. Ne nga shtatori jemi pa funksione partijake, nuk kemi deputet. Po e bëjmë që në këtë moment që kemi një përgjegjësi politike brenda partisë, se funda fare përfaqësojmë deri në shtator përfaqësojmë një pjesë të antarësisë partisë demokratike, duhet ta themi mendimin tonë hap. Do kemi bashkëbisedë edhe këshillë e shprehur. Thash që kjo e lëvizje është bashkëbisedim. Dur si dje, duhet të falenderuar për qytetarinë, për pjesëmarrjen, megjithëse në një kohë shumë të shkurtër dhe mund të themi me një lajmërim të thjeshtë në Facebook të zotit Patozit dhe të disa antarëve, arriti që dje të tregojë një qytetari dhe të ketë pse një bashkëbisedim shumë të frutshëm, të ndershëm në Pallatin e Kulturës. Një falënderim nga zemra se duhet të kuptojnë që nuk kanë ardhur për asnjë personazh konkret. Qoftë asë për zotin Patozit, ato duhet të kuptojnë që kanë ardhur për të bërë më të shëndetshme Partinë Demokratike, që do të thotë që të dëgjojnë dhe të shprehen për atë që ndjejnë. Fundja, kemi kohë për të marrë me kundërshtarin Rama, por fillimisht duhet të rregullohemi brenda nesh. Duke referuar statutit të Partisë Demokratike, dim që Këshilli Kombëtar mund ta shkarkojë kryetaren. A është një përpjekje për ta mbledhur Këshillin Kombëtar? Jo, kur kërkohet nga 1/4, domethënë mblidhet. Po, pa statutit, referuar statutit. Pa diskutim. Do ketë një tentativë për shkarkimin e kryetarit? Jo, unë nuk... Kush do qofta i Zoti Bashë o Zoti Selam? Unë nuk kam djeni për këtë shkarkim. Unë, ne kemi kërkuar që të mblidhet Këshilli Kombëtar dhe të bëhen debat në Këshilli Kombëtar. Fund e fare, një debat në Këshilli Kombëtar do ishte shumë i vlefshëm. Do ishte shumë i vlefshëm se do ishte në të mirë në të gjithë, sepse mbi të gjitha do të ishim në një ambient, ku pse jo, le të kishte edhe debate me tonet larta, por ama do kishte cilëtërsi ndërmjet nesh, do i thonim gjërat siç ishin, dhe unë jam i sigurt që nëse Zoti Basha do ta bënte këtë, do t'i bënte një nder Partisë Demokratike, por gjithë do t'i bënte një nder vetes. Sepse do t'i bënte një nder vetes sepse do të pastrohej nga gjithë kjo që tu është rëmuj, apo vërje pis të figurës ti. Sepse që të humbësh e thash, mund të humbësh, po që ta mbash me dhunë në këtë formë, është e prapranueshme. Sepse fundja, asnjëri nga ne nuk ka thënë që në Zoti Basha nuk ka drejtë të rikandidoj. Por aman që të ketë një proces të ndershëm gare, kjo është minimalje. Pse them një proces të ndershëm? Se përveç kushteve cilët janë antithetotore, po edhe sikur për një moment po mendonim sikur kushtet pas kemi shkuar deri në këtë pikë dhe jemi okay. Po e dini që Zoti Selami akoma nuk i ka listat e zgjedhjes vendore. Është rënd. Shumë do habiteshin, po Zoti Selami në këtë moment që po flasim, nuk i ka listat e zgjedhjes vendore. Dhe kjo do të thotë që kemi dy, po patjetër që është qëllim, si mos e gjej. Zoti Selami ka kërkuar para dy ditësh, deklaroi që i kanë kërkuar dhe po punojnë për t'i marrë, por si ka marrë akoma. Pra kësa i thënë, ne të dy hymë në garë, dhe ju e keni atë listën me gjithë emrat, kontaktoni me gjithë ndërsin, kurse unë kandidatet të tjetër nuk kam në zgjë. A është garë ndeshme kjo? Ka një ritë më thotë që kjo është garë ndeshme? Po si mund të më thua që Zoti Basha që e ka ndeshëm që gjithë ekipin e ka të tijen, gjithë ndërtesën e ka të tijen, listat i ka të tijen, komisionet i ka të tijen i ka propozuar vetë, dhe tani vjen puna, hajde bëjmë garë, po ku, po kjo kandidati, qëfar të drejta shka? Nuk ka drejta i ti ketë listat e kandidatit? Ju vetë, do meni pjesë në këto zgjedhje, për kujta, Zoti Car? Unë marë pjesë në gjithdo garat dhe më pëlqenë garat edhe si kur ta ndije që jam humbës, unë më pëlqenë garat, pa mërësi se si natyrë kam qef të bëjë garat dhe tim gjithmonë fitues, po më pëlqenë garat, po kjo nuk është garë, në përsëris, dhe kjo është një proces për vjedhje. Nuk do votohen me tani se dikohet? Absolutisht jo, se të hy në këtë proces i bje që të bëhen bashkë autor në vjedhje. Dekord, zhvillohen zgjedhje me datën se diko rrik, Basha, shpallat si rështetus, shfarë pritet ndodhë pas të e? Te duhet pysim pasaj Zotin Basha,
Në do shi, do shikoni zhvillimin. Jo, e kanë fjallën për levizin që ka startuar brenda... Për s'ka levizje, se mundohen e gjithë shtypi, për mundohet që... Mund të kemi një parti të re unë brenda dhe... djatës, dhe më thonë? Unë nuk duhet të mendoj fare këtë që jo thatë, sepse jam antar i Partisë Demokratike dhe me thanë të drejtën nuk nga hikur akoma në ndjenjë për Partinë Demokratike, duhet që ndrojmë Partinë Demokratike dhe besoj që antarësia, këshillet kombëtare të gjitha, ne do bëjmë çështë mundur që kjo mos ndodhë. Në qoftë se kjo do të ndodhë, ja, se ju keni ta drejtë të bëni pyetje në qoftë se ndodhë, kjo është gjë të cilën unë me thonë drejtë nuk e kisha parashikuar kur më parë. Në 27 vite që jam antar i Partisë Demokratike, ne kam pasur përndër, nuk kam menduar kur që Partia Demokratike do të arrinte në këtë pikë. Proces kaq të pisët, nuk e ka bërë Zoti Rama. Edhe Enver Hoxha kur bënte një proces formal. Këtu nuk ka asnjë rregull. Të thash, s'ka asnjë rregull, nuk ka listat. Listat i kemi të fshehur, ka vetëm kryetari. Kupton? Me fjalë si mund të thoni që unë të pranoj dhe të jem pjesë të bëhem Zoti Rama. Unë jam me Partinë Demokratike gjithmonë, e përsëris. Por nuk bëhem dot pjesë e tij. Nuk e pranoj, e refuzoj. Unë e kuptoj dhe miqtë e mi, ka shumë miqtë e mi që janë antarë Partisë Demokratike dhe kuptoj dhe pozicionet e tyre janë me gojë të mbyllur dhe i mirë kuptoj shumë mirë, më kuptoj, po unë nuk mund të rritë dhe të pa u shprehë. Unë e kam detyrë qytetare, e kam detyrë se fundi e fare janë votuar nga antarësia e Partisë Demokratike, kam qenë 4 vjetë kryetarë, 8 vjetë dhe deputet dhe ndjeje për detyrë të i them gjera si qenë. Pavarësisht kostove që mund të kem dhe kam filluar të kem, sepse e kuptoj që një pjesë e mirë, një pjesë jo e mirë, një pjesë e vogël shumë, po e sëmur, do të thojë brenda PD-s që nuk e duan PD-n, që nuk e duan e them me bindje këtë nuk e duan PD-n, do fillojnë të bëjnë etiketime të ndryshme ndaj këtij grupimi. Por asnjë nga këto nuk është kundër Partisë Demokratike. Po të vere dhe sloganin ishte me ngjyrat e Partisë Demokratike, bardhë blu, siç i kemi ne, siç ne don zemrë neve antarët Partisë Demokratike, ku askënd... Askënd për të humë, gjithkënd për fituar. Pra, gjithë kjo luftë bëhemi që të jemi bashkë. Së më ka shkuar kur në nërmënd për këtë që ju thatë, dhe nuk e mendoj fare lëvizin e re. Unë ngelem antarët Partisë Demokratike, por nuk bashkëpunoj dot me Zotin bashkë. Hajdutët nuk mund të kemë punë. Kjo është vjedhje. Në qoftë se donë që të mbaje Partinë Demokratike, të lirë procesi i lirë, letë fitoj, dhe unë e se jam prapë me Zotin bashkë. Po të ma vjedhësh sy për sy, sy për sy. Të ja vjedhësh antarësisë kaq i sheqare si shtemi në dursakët, kjo nuk shkon. Nuk po them që më bëhu prapë, do të vi prapë mas teje. Antarë e thjeshtë të thash pa rri. Nuk dua si post, vetëm bëj procesin ndersh. Po të vësh një farsë të tillë elektorale, po kjo është e turpshme. Po kjo është e turpshme, si, po, si mund dalësh nesër ti të më kërkosh vota me këtë qytetarët? Ku ti u vjedh shtëpinë tënde? Nuk do vjedh këtë shqiptar. Ti do vjedh, po vjedh shtëpinë tënde. Kjo është e tmeshme. Zotë Sara, deri në shtator ju jeni deputet i Partisë Demokratike. Do merrni pjesë në seancën e betejimit të Zotit Meta si president me datë 24 korrik? Unë deri në shtator do zbatoj çdo vendim të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Pamërsisht se nuk do të jem më deputet. Pra në çoft unë nuk besoj se ne do të shkojmë për një arsye shumë të tillë se ne nuk kemi qenë as në momentin që është votuar presidenti Meta. Por në çoftë do të kishim një vendim të grupit parlamentar për të qenë ta zbatonë vendimin? Absolutisht, zbatoj, nuk kam bojkotuar kurr apo nuk kam votuar kurr kundër grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Pavarësisht që në disa raste kam pasur mendim komplet ndryshëm të cilin kam shprehur. Biles dhe në mandatin e parë 2009-2013 jam shprehur ndryshe për 2-3 ligje, por ku ka ardhur puna për të respektuar Partinë Demokratike dhe vendimin e grupit, pra të shumicës, jam bashkuar shumicës me bindje të plotë që mund të kem qenë unë gabim dhe janë ato mirë. Partinë Demokratike kam votuar gjithmonë siç ka dashur. Sa më falenderoj që të kisha sot misionin të vështirë. Faleminderit. Të nderuar të shikues, ky ishte këmbëshërim për sot. Ishim me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Igli Cara. Unë ju lë sërish takim në misionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.